Që ku e ki nënshkrimin këtu djalit? Po, a? Që ky është nënshkrimi i Hashimit. Ti vetëm kë. A qa e nënshkrimi i Hashimit, a? Po, që ky është nënshkrimi, që ky është nënshkrimi. Hajde, de, a. Po dhe po. E man mend kur e ka lexu aty, kur e ka lexu atë. Po, qysh jo, po, qysh jo, po kum pas gjin këtu. Allah, Allah. Festë e madhe këtu plot, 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 qysh jo, po, Allah. Bas, dush me më kallzu pak edhe... Bili o kanë ardhë edhe baba i Kadrish, Rahmeti, po shpjeti, me dy djemtë, me grue, këtu, kur shpall pavarësia. E pas këtë festu bashkë me babën e Kadris, Kadri Veselit. Na, kem pas gjithë, më ta, gjithë, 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 gjithë. Edhe s'ka pas asë burri. Edhe tash bashkë prapë jonë atje? Po tash bashkë apet atje, hej. A jonë konë, a kanë qenë qështu shok, shok shumë të mirë vazhdimisht? Shumë, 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 shumë. Gjithë bashkë konë. Gjithë bashkë? Gjithë, gjithë, gjithë. Para luftës, në luft, mas luftës? Vallaj, pa para luftës, divi, pe lufte, e këne për para, di, kjo konë shkollë, vëlla, kjo në gjithë Zvicër atje më ta. Po. Çka di, më kanë kanë gjithë Zvicër. Po, e vërtet. Bac, se du me të pyet edhe për qëtë fotografi se më boni shumë përshtypje. Kush është këtu në fotografi? Qysh po thu? Kush është këtu në fotografi se më boni shumë përshtypje? Baba jam, mre. A baba është? Po, e bërë baba jam, o. Kjo e dek... Me pushkë koka? A, kjo e ka pas marrë këtu. Ka pas marrë këtu, pasha Zotin. Po, a? Po, valla, i ka dajt i ka pas qanej. Alet. 77 vjetë ka rënu. Po, po. Nipi Sadik Ramës, a? Nipi Sadik Ramës, Gjyqevikit ma. Po. Po, dhe nipi Sadik Ramës, Gjyqevikit ma. Bac, hajde shkojmë pak ma që aty, afro që të bajo të one.